Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Zi dhe Lot, 16 vjeçari shqiptar, humbi jetën nga COVID-19. Një 16 vjeçar nga Vitia në Kosovë është bërë viktima më e re në mosh nga COVID-19 në Kosovë. Është konfirmuar se i riu ka pasur dhe sëmundje të tjera shoqëruese. Lajmi për gazetën e ka konfirmuar drejtori i spitalit rejonal të Gjilanit, Nisret Hajrullahu. Hajrullahu ka thënë se pacienti ka qenë i shtrirë në spital për 10 ditë dhe ka qenë në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai ka treguar se 16 vjeçari ka pasur dhe sëmundje të tjera shoqëruese. Pacienti ka ardhur që 10 ditë në spital, ai ka pasur edhe sëmundje të tjera shoqëruese, pra gjendja e tij ka qenë e rëndë prej fillimit, ndërsa edhe COVID-19 e ka përkesuar më shumë gjendjen e tij, ka deklaruar ai. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.